110 afgan në ditën e sotme kanë gdhirë në fshatin Sojev, tek ish kampi i Bektel Enkas. Prej njerëzve nën rrezik në adhëun e tyre Afganistan, ata sot e tutje janë të lirë derisa të marrin një vendim ku do të sistemohen përfundimisht. Ky është grupi i parë i afganëve që ka arritur në Kosovë. Ata arritën mbrëm rreth orës 20:30 në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari në Prishtinë. Kosova ka pranuar që të strehoj rreth 2000 afgan si pjesë e marrëveshjes me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me aleatët ndërkombëtar. Pritjet janë që nga sot e tutje të vinë edhe grupe tjera të afganëve në Kosovë. Sipas informatave të deritashme, afganët që do të strehohen në Kosovë do të qëndrojnë këtu prej 12 deri në 16 muaj, derisa tu rregullohen dokumentet për zhvendosje në Shtetet e Bashkuara. Afganët të cilët ka pranuar të strehoj Kosova, Shqipëria, Macedonia e Veriut e Kanadaja, janë larguar nga vendi tyre pasi që talibanët morën në dorë Afganistanin. Këta refugjat, që kryesisht ishin bashkëpunëtor të forcave amerikane dhe NATO-s, në Kosovë erdhen me avion të forcave ajrore amerikane. Ekipi televizioni Tema bëri përpjekje që të kontaktoj ndonjërin nga refugjatët për të marrë ndonjë rrëfim për krajatat e tyre jetësore, derisa kanë arrit të fluturojnë për Kosovë, por nga autoritetet që mbanin sigurin, u lejuam të marrim vetëm pamje nga jashtë këtij kampi. Gjatë ditës, Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar të gjitha mediat vendore dhe ndërkombëtare se për shkaqe të sigurisë dhe ruajtjes së privatësisë së refugjatëve, për një kohë të caktuar nuk do të kenë qasje në kamp për të marrë pamje. Po ashtu, raportohet se asnjën nga personat e ardhur nga Afganistani në Kosovë nuk kanë rezultuar pozitiv me koronavirus.